Shone për shembull një fëmijë që e ka në shtëpi, edhe kur se ka gjendjen nana apo dikushi, s'moj jam tip që prekna me se cilën situatë prekna unë, edhe unë e kum bo, e pranoj publikisht që e kum bo, po tani pe lidhi ketë, dikur e po që njerëzit nuk kum lujt, nuk kum dasht me lujt, thjesht e kum bo se zdi, jam kanë, zdi, këne jam kanë, zdi, s'po quaj manipulim, po s'kum dasht me po keqë dhe e kum bo, thjesht, edhe tu e pa për shembull situatën që unë i kum pas gjithat të mirat, që i falem e ndërojem familjes teme që mi ka dhonë të mirat, që kum lind në Prizren, po me njerë i vogël kum shku, jam rrit në Austri, e kum pas babën, e kum pas nanën, jam kujdes, kështu që kur e kum pas situatë, thjesht jam prek edhe kum bo, që tani filloj edhe aty, ku e paj që njerëzit po besojnë, ma ka shfrytzu në ashta, e pa që njerëzit pe kanat e frimitet me mu, po më besojnë, unë e jam tip që, kur e shot që dikushi, seriosisht, unë e deja atë pikë se kum ditë mas pari, që ai person me të vërtet, ai person ekziston, që ka dalë për atë person, që nështë u përmendu, ta shemnat i din veç publiku jashtë, unë e zdu me shti jemna këtu, ai person ekziston që kum dalë në me kërku, edhe ai person ka, me të vërtet ka smundje, po këta e kanë, ky dosje këto që janë bo, këto janë bo dosje profesionale që shien aty veç një farë diagnoze që nuk ledzohet, edhe unë e vetë thomë, ka ndodhë që edhe ai që, ka, që e bon këto, ka ndodhë që edhe i ka hecë edhe kur ka bo me pëthuese, kur ka shku edhe janë kanë tavolin, kafe, polica, po doktora, po kësi, atë shumë janë ato profesionale që i ka bo ato letra, atë shumë që edhe doktorat nuk e kanë vrejt për shemëll apo najkush që ashtë në këtë temë që mund me di që ka mundësi që është manipulim a najsen. Por tani, që am dodi mu, mu më kanë zonë, une nuk e kumë bëpë me një erë pi nëntorit, se kjo është këtë shkuptim. Une, në fakt, kumë nëjtë nëntorit, po tani jam këthuj prapë në Prishtinë, kumë jetu, okay. Tani e kumë shkëput lidhjen, tani para vitit rrim vjen mesajji, se une i kam edhe do i qesë ato herë, do kur do mesajët i kam telefon, ku aty shkruun, se une i kumë marë, une kumë dashtë, edhe kum tentu të në kohën, jam menu me shkum polici, me lajmëru të në kohën rastin, po knena, ana, mund vike, nana smut, fëmija i vogël, gjendja e keqe, pra e ke gjetë vetëm në një situatë shumë të keqe. Unë e kum gjetë, nuk kum ditë, ata qesë ata, tja hu për mundësit, si prindaj, tale nanën e smut, tale fëmin, pa bukë, tu e po në gjendjen që kanë që s'ka pas kur gjaj, se ka pas ashpi, ka qenë me dhomat vogla në ashta, që shto, që shjanë dhomat, që shjanë kam përpara, tu prisht, cene, që shto, që se kum po në kura të gjendje, dhe falemendrojnë ashta, edhe më dhime, në për veti gjithë kum qenë, kur ka morë në pushime, gjithë kum një mu, kur kum po kësi njerës, edhe se kum ditë që përshemë vetë, kom e ronë prej që shtu, mu bo mashtru, se unë nuk fjalla mashtru, se unë s'kum mashtru, në pak të në unë e kum dosht, aj ma kanë zërë mu këtë mashtrusin, edhe unë e prapë, tu e menu tanko anë argjenje, unë e ftyrën teme e kum qitë, bës me qitë ftyrën e ati, sepse smuj, unë smuj mu, familja jeme, mas pari ato, e kanë, disa kanë besu, disa se kanë besu, po në nuk ku mashtru në, zdi, jam përzi aty, thjesht, nuk jam aj, edhe sot e ose ditës, vjen mu që, unë e ku mba një sen, që në ashtë e zoti se falë, as kërkush në ashtë e zma falë, po unë nuk ku mashtru në, nuk e din, që ka ndonë, unë të pakten,
vitri që nisha me kalzum, vitri më thire, aj prap, prap u bo, aj më thire, sa hajde, sa flasim, sa pa marë parasysh të që i ke marë atë sene, dhe me prap, prap e kom besu, prap kom thamë pa më thirë për senet mira, dhe i se kur arriti tani, që atërë unë e nisa ta man, me bindjen e ti, e nisa praktikën që ka qenë diku, bas me njeri pari, se tu e menu këta festët, këta senet, soj kë, është ma zemër, njerëzit janë ma zemër, asi ma... Edhe tani dole unë e kumë praktiku, edhe duke pisu... Dini, sa ku ka zgjatë? Unë e ardisa pe thamë, qysh ka qenë ka zgjatë, 4 mas pakti, mas shumëti që për thamë falë, 5 di që e kumë bo, që kumë dollë seriosisht. Se unë e menjerë... Pra, kretë kjo ka qenë 4-5 dit? 4-5 dit ka qenë, okay. Edhe prapune që e kam zemën të besu, së po përmeni e emna, prap kumë besu disa njerëzve të medjave, apo që janë ftyra publike, nuk po du me cektu, as du me shti kërkanin diçka, edhe aj person ka qenë nga Shqipria, edhe aj person, une du me nu me bo mirë, aj person më tha qështu qështu, është një qik, ajo ne ndimon në Shqipri, bon ba mirësia, bon kësisene, une du me nu se ok, unë vetë e kum dasht... Pra këron kurth. Unë e kum dasht me atë qiken, po kum ra kurth, kum dasht me atë qiken, se kum menu muimi qelë në ashtë rrugë, se unë prapë për thëmë, gjendja që shjanë, aj, për që ta unë e ftyrën teme e kum qitë, se këta gjendje që i kum po, unë i kum po vetëm në për televizione që janë shpallë, kur janë, që janë gjendje të këqia njerëzit që s'kanë. Dine,